Thuhet shpesh se koha shëron gjithçka. Por çfarë ndodh nëse nuk shëron? Po nëse, në vend që të shëroj, koha vetëm e shtyn dhimbjen poshtë qilimit, sa herë e ke dëgjuar këtë shprehje si ngushëllim, por në thelb ke ditur se ajo që dhemte vazhdonte të ishte aty, e heshtur, por e gjallë? Carl Jung besonte se koha e orës është shumë ndryshe nga koha e shpirtit. Ndërsa njëra ecën në mënyrë lineare me data dhe afate, tjetra ecën në formë spirale. Shkon përpara dhe kthehet, të rikthen te i njëjti pikë derisa diçka brenda teje të ndryshojë. Ajo mbar të njëjtën dhimbje prej 20 vitesh, të njëjtën fajsi, të njëjtën braktisje, të njëjtën boshllëk pa emër. Ajo madje jeton, buzëqesh, punon, por thellë ndjen se një pjesë e saj ka mbetur e ngrirë në kohë, si të kishte vazhduar bota përpara dhe ajo kishte mbetur pas. Jung thoshte se shpirti nuk shërohet nga koha. Ai shërohet nga një gjest, një imazh, një fjali. Një fjali e thënë në momentin e duhur, me qëllimin e duhur, mund të bëjë atë që 1000 orë pritje nuk mund ta bëjnë. Sepse disa fjalë nuk janë thjesht fjalë, janë çelësa. Ato hapin një pjesë të shpirtit që ka qenë në heshtje. Dhe kur kjo ndodh, koha fillon sërish të rrjedh brenda nesh, si të kishte rifilluar frymëmarrja. Në pjesën tjetër do të tregoj pse ndodh kjo ndalesë në kohë dhe si një fjali e thjeshtë e thënë me praninë e duhur mund të hapësirën që mungonte që shpirti të fillojë të lëvizë. Por më parë, përgjigju me sinqeritet, a e ke ndier ndonjëherë se po jeton, por një pjesë e jotja ka mbetur pas duke pritur të dëgjohet? Kur diçka na lëndon thellësisht, jo gjithmonë arrijmë të ecim përpara. Ndonjëherë ecim nga jashtë, por nga brenda mbesim të bllokuar. Është si një pjesë e shpirtit që tërhiqet, shihet, zhvendoset në të kaluarën duke pritur që dikush të kthehet dhe të thotë, tani të dëgjoj. Carl Jung e quante këtë ngrirje psikike, një lloj paralize simbolike. Ti jeton, por jeton pa një pjesë të vetes. Dhe gjëja më kurioze është, ti as që e vëren që ka ndodhur. Thjesht ndjen një lodhje që gjumi nuk e shëron, një ankth pa shkak të qartë, një boshllëk që askush nuk e mbush. Në raste të tilla, shpirti nuk ka nevojë për më shumë kohë. Ka nevojë për një gjest rilidhjeje, diçka që e thërret përsëri. Dhe këtu hyn fuqia e fjalëve, sepse kur thua diçka me të vërtetë, diçka që prek atë pjesë të plagosur, ajo zgjohet. Nuk është magji, është gjuha e shpirtit. Ka fjali që funksionojnë si harta, si të thuash vetes, unë e di ku dhemb, nuk do të ik më. Dhe në atë çast, koha riorganizohet. Ajo që ishte bllokuar fillon të lëviz. Ajo që dukej e mbyllur hapet. Është sikur shpirti të thotë, tani po, tani mund të vi me ty. Në pjesën tjetër do të tregoj si të njohësh këto fjali që shërojnë dhe pse ato nuk vinë nga jashtë, por lindin nga brenda, në momentin kur ti ndalon se i kuri prej vetes, sepse koha fillon të ecë vetëm kur ti rikthehesh te vetja. Ka njerëz që kalojnë jetën duke pritur të dëgjojnë një fjali që nuk erdhi kurrë, të dua, ke bërë më të mirën që ke mundur, nuk ishte faji yt, ose thjesht jam këtu për ty. Këto fjali, kur mungojnë, bëhen boshllëqe në kohën e shpirtit. Dhe derisa ato të thuhen ose të krijohen brenda nesh, një pjesë mbetet e ngrirë në momentin kur munguan. Carl Jung e dinte se psika kërkon plotësi. Ajo përpiqet vazhdimisht të mbyllë rrethet e hapura, të shërojë historitë e ndërprera, të integrojë fjalët që kurrë nuk erdhën. Prandaj shpirti këmbëngull të kthehet të njëjtat vende, të njëjtat kujtime, të njëjtat dhimbje. Ai nuk po të saboton, por po të kërkon të mbyllësh plagët. Dhe ky mbyllje, shumë herë, nuk vjen nga të tjerët, por nga vetja. Ti je ai që mund të bëhesh zëri që mungoi. Ti je ai që mund të thuash atë që nuk u tha kurrë dhe ta thuash me aq praninë, sa ajo pjesë e harruar më në fund beson. Nuk ka rëndësi nëse ndodhi dje apo para 30 vitesh. Për shpirtin, koha është gjest, dhe një fjali e thënë sot me të vërtetë mund të mbyllë një heshtje prej dekadash. Por nuk mjafton të përsëritësh fjali të bukura. Nuk vlen të përdorësh fjalë të bukura nëse nuk vijnë nga thellësia. Ajo që shëron nuk është fjalia, por e vërteta që qëndron pas saj.
Në pjesën tjetër do të udhëheq me pyetjet e duhura që zbulojnë cila është fjalia që shpirti yt ende pret të dëgjojë dhe si mund të bëhesh kanali për ta bërë atë më në fund të ndodhë. Sepse ndonjëherë shërimi fillon kur ti flet me veten ashtu siç gjithmonë ke ëndërruar të dëgjoheshe. A je ndalur ndonjëherë për t'u pyetur, cila ishte fjalia që më duhej më shumë dhe nuk e mora kurrë? Ndoshta ishte diçka e thjeshtë, unë besoj tek ti. Ose diçka më e thellë, ke të drejtë të ndjesh atë që ndjen. Jung thoshte se në vetdia ruan këto boshllëqe si plagë të hapura, dhe kur afrohemi me to me të vërtet, vetë psika na zbulon çfarë kemi nevojë. Por kjo nuk ndodh në nxitim, nuk ndodh ndërsa përpiqesh të shpërqendrohesh, të zësh veten me punë, të heshtësh. Kjo ndodh në heshtje, në ndalesë, në dëgjim të vërtetë. Prandaj të ftoj tani të bësh një ritual të vogël të brendshëm. Mbylli sytë, merr frym ngadalë dhe imagjino sikur ndodhesh përballë versionit tënd më të ri, atij që mbeti i bllokuar në një moment të vështirë. Shikoje, ndjeje çfarë ndjen dhe lëre të vijë fjalia që asaj i duhej më shumë të dëgjonte në atë moment. Mos e censuro, mos e korrigjo, mos e racionalizo. Fjalia e parë që të vjen, edhe nëse është e thjeshtë, është qelësi yt. Ndoshta do të duket e çuditshme, ndoshta shumë e thellë, por ajo erdhi dhe vetëm për këtë ka vlerë. Jung e dinte se simbolet më të fuqishme nuk janë madhështore, janë të sakta. Dhe kur prekin në pikën e duhur, koha e shpirtit fillon të shkrihet. Në pjesën tjetër do të tregoj çfarë të bësh me atë fjali, si ta shndërrosh atë në gjest, në shërim, në rilidhje të vërtetë. Sepse nuk mjafton ta gjesh, duhet ta përdorësh si portë. Tani që ke gjetur fjalin që mungonte, çfarë duhet të bësh me të? Ta mbash në xhep nuk mjafton. Ta harrosh, akoma më pak. Carl Jung thoshte se pavetdia ka nevojë për akte simbolike, sepse fjalët e lëshuara humbasin, por fjalët e jetuara bëhen alkim. Ja çfarë duhet të bësh më tej, jepi trup asaj fjale. Shkruaje në një letër me dorën tënde në një moment heshtjeje, sikur po nënshkruan një marrëveshje me shpirtin tënd. Pastaj thuaje me zë të lartë, jo për dikë tjetër, por për veten, me të njëjtën butësi që do t'ja jepje një fëmijë të frikësuar. Mund ta përsërisësh këtë çdo ditë për ca kohë, kur zgjohesh ose para se të flesh. Por më e rëndësishmja është që ajo fjali të bëhet veprim. Nëse fjalia është të mbroj tani, çfarë në rutinën tënde mund të simbolizojë mbrojtje? Nëse është mund të qash, cili moment i ditës tënde të lejon të ndjesh pa censur? Shpirti nuk ushqehet vetëm nga fjalët, ai ushqehet nga koherenca midis asaj që thua dhe asaj që bën. Dhe kur kjo ndodh, koha ndryshon. Ndjesia se gjithçka kishte mbetur pezull në të kaluarën fillon të tretet. Ti kupton se diçka u dëgjua, diçka u përqafua, diçka nisi të ecë. Në pjesën tjetër do të tregoj se si kjo praktikë e vogël simbolike mund të ndikojë jo vetëm në dhimbjen tënde, por edhe në krijimtarinë, marrëdhëniet dhe shëndetin emocional, sepse kur shpirti fillon të rrjedh sërish, gjithçka rrjedh me të. Kur shëron një pjesë të shpirtit që ishte mbërthyer në kohë, nuk është vetëm ajo dhimbje që transformohet. Është mënyra si flet, mënyra si lidhet me të tjerët, energjia që transmeton. Pa e kuptuar, Carl Jung thoshte se shpirti, kur hesht për një kohë të gjatë, shfaqet në mënyra të tërthorta, në një lodhje që nuk largohet, në një apati pa arsye, në një përsëritje të pandalshme. Por kur i jep zë shpirtit, me një fjali të vërtet, një gest simbolik, një prani reale, fusha e brendshme ndryshon dhe e jashtëmja fillon të përgjigjet. Ndjen më shumë lehtësi, më shumë qartësi, më shumë dëshirë për të krijuar, për të jetuar, për të shprehur. Edhe njerëzit përreth e vërejnë, sepse energjia jote nuk mban më peshën e asaj që nuk u tha. Dhe më bukura është, ndalon se kërkuari që të tjerët të mbushin boshllëqet që vetëm ti mund t'i prekësh. Ti bëhesh autor i shërimit tënd, dhe kjo të rikthen një fuqi që kur nuk duhet të ishte harruar. Prandaj një fjali e thjesht, e thënë me prani, mund të ketë më shumë efekt se vitet të terapitjeje që diçka të ndryshojë nga jashtë, sepse koha e shpirtit lëviz vetëm kur zemra ndjek hapin.
Në pjesën tjetër do të tregoj pse shumë njerëz i rezistojnë këtij gjesti të thjeshtë, dhe si frika nga të dëgjuarit e vetes është shpesh ajo që na mban të mbërthyer në dhimbje të vjetra. Por tani, ndjeje këtë, kur ishte hera e fundit që dëgjove vërtet veten, mund të duket e çuditshme, por shumë njerëz kanë frikë të dëgjojnë veten. Carl Jung thoshte se një pjesë e shpirtit dëshiron shërim dhe një pjesë tjetër është mësuar me dhimbjen, sepse dhimbja, sado e pakëndshme të jetë, është e njohur. Ajo bëhet identitet, stre, justifikim për të mos lëvizur. Dhe atëherë, kur dikush afrohet te pika e kthesës, kur gjen fjalinë e duhur, gjestin e duhur, momentin e duhur, lind rezistenca. Nuk e di nëse ka kuptim, ndoshta po e egzagjeroj, le ta lëm për më vonë. Por në thelb, ajo që po ndodh është e thjeshtë, egoja ka frikë nga transformimi, sepse ndryshimi do të thotë të humbasësh kontrollin mbi rrëfimin që kishte ndërtuar. Nëse dikur ishe viktima e heshtur, kush do të jesh kur të gjesh zërin tënd? Nëse dikur prisje që të tjerët të pranonin, çfarë ndodh kur ti e pranosh vetveten? Ky kalim shkakton frikë, por gjithashtu është ai që çliron. Jung thoshte se pavetdia riorganizohet sapo thyen rolet e vjetra, dhe nuk ka nevojë të jetë një revolucion i jashtëm, një akt i brendshëm, simbolik dhe i vendosur mjafton. Prandaj përsëritja e kësaj fjalie që ke gjetur, edhe nëse zëri të dridhet, edhe nëse lotët rrjedhin, është një akt guximi shpirtëror. Është momenti kur ti lë pas kohën e traumës dhe hyn në kohën e së vërtetës. Në pjesën tjetër do të tregoj çfarë ndodh kur kjo kohë e re stabilizohet dhe si ajo ndryshon jo vetëm historinë tënde, por edhe perceptimin tënd për të ardhmen. Sepse kur shpirti dëgjohet, ai nuk kërkon më kohë, ai ecën. Kur thuhet fjalia e duhur dhe kryhet gjesti simbolik, diçka brenda teje ndryshon. Fillimisht është e lehtë, por nëse je i vëmendshëm, do ta vëresh, nxitimi zvogëlohet. Pesha e padukshme mbi kraharor bëhet më e lehtë. Shikimi drejt së ardhmes nuk është më plot frikë, por plot kureshtje. Jung thoshte se kur shpirti dëgjohet, ai formon një boshë të ri të brendshëm. Është si të rregullosh kohën tënde të brendshme, kohën e shpirtit që nuk varet nga orët, por nga prania. Dhe gjithçka që më parë ishte jashtë ritmit, gjen përsëri harmoninë e saj. Vendime që më parë dukeshin të pamundura, tani rrjedhin më qartë. Lidhje të vjetra humbasin fuqinë për të hutuar. Dëshira të vjetra rishfaqen, por këtë herë me kuptim. Është sikur trupi yt të thotë, tani mund të ecim përpara. Jo sepse dhimbja është zhdukur plotësisht, por sepse është pranuar. Dhe një dhimbje e pranuar nuk të lidh më. Jung besonte se e ardhmja ndryshon kur shpirti është në paqe me të kaluarën, dhe kjo paqe nuk arrihet me arratisje ose shpërqendrim, por me dëgjim të vërtetë. Në pjesën tjetër do të tregoj pse është e rëndësishme të thuash përsëri këtë fjali dhe si të mbash hapësirën tënde të brendshme të pastër, të qëndrueshme dhe të qëndruar edhe përballë sfidave të reja, sepse shërimi do të thotë të kujtosh veten çdo ditë. Shërimi nuk është një pikë fundore, është një rrugë që duhet ndjekur me vetdije. Jung thoshte se vetdia nuk është një gjendje e fiksuar, është një praktikë. Nëse dhimbja lind nga përsëritja, edhe shërimi ka nevojë për vazhdimsi. Edhe kur fjalia e duhur e ka përmbushur tashmë funksionin e saj, ajo mbetet e çmuar. Sepse jeta ndonjëherë na kthen prapa, situatat e vjetra shfaqen me maska të reja dhe ti përsëri qëndron para zgjedhjes, a do ta tradhtosh veten, apo do të dëgjosh veten. Të përsërisësh fjalinë tënde nuk është kokfortësi, është kujdes. Është ruajtja e hapësirës së brendshme që ke krijuar me aq shumë mund. Është si të ujitësh një bim, ke mbjell faren, por nëse e harron, ajo thahet. Prandaj, edhe nëse gjithçka duket mirë, ndalu, merr frymë dhe thuaje përsëri këtë fjalinë që të ka lidhur me shpirtin tënd. Ajo mund të kujtojë kush je. Ajo mund të japë mbështetje në kohë stuhish. Ajo mund të jetë toka nën këmbët e tua kur gjithçka tjetër lëkundet. Jung e dinte, simbolet nuk humbasin forcë me kalimin e kohës, ato fitojnë thellësi.
dhe çdo herë që lidhesh me fjalinë tënde, ajo të zbulon diçka të re. Ajo përshtatet. Ajo rritet me ty. Në pjesën e fundit të ftoj në një gjest simbolik mbylljeje, një ritual të thjeshtë që vullos këtë cikël dëgjimi dhe rilidhjeje dhe shënon fillimin e një kohe të re, ku nuk të udhëheq më ora, por shpirti. Je gati? Ne kemi arritur në fund të videos, por ndoshta ti sapo je në fillim, sepse kur e kupton se një fjali mund të shërojë më shumë se sa vetë koha, nuk je më i varur nga afatet, nga premtimet, nga pritjet. Ti zbulon se ke qelsin në duart e tua, një qelës që mund të hap dyrë brenda teje që kanë qenë të mbyllura prej vitesh. Carl Jung besonte se simboli i duhur në momentin e duhur përshpejton shpirtin më shumë se sa 1000 orë analizë, sepse prek rënjën, sepse flet gjuhën e përjetësisë. Dhe tani që e ke gjetur fjalinë tënde, çfarë mendon për ta vullosur këtë moment me një gjest simbolik? Merë një flet letre, shkruaje fjalinë tënde mbi të, ngadalë, me praninë dhe të vërtetën tënde. Pastaj palose letrën dhe ruaje në një vend simbolik, në një sirtar të veçantë, në një libër të dashur, në një kuti të vogël, ose digje atë nëse ndjen se ka ardhur koha për të lëshuar. Ky ritual nuk është një gjë e vogël, është mënyra e shpirtit për të thënë, unë u dëgjova. Dhe nëse kjo video të ka prekur, të ftoj të lësh një koment këtu, jo për angazhim, por si një nderim. Shkruaje fjalinë tënde, fjalinë që kishe nevojë dhe që më në fund ja the vetes. Ndoshta dikush tjetër do ta lexojë dhe do ta gjejë veten në të. Ndoshta ti vetë do ta lexosh nesër dhe do të ndihesh më i plotë se kurrë. Dhe nëse dëshiron që edhe më shumë njerëz të mësojnë se ekziston një kohë ndryshe nga ajo e orëve, ndaje këtë video, sepse ndonjëherë një njeri ka nevojë vetëm për një fjali të vetme në momentin e duhur. Dhe ndoshta ky moment është pikërisht tani.